E tha, me nëzis kemi prit verën, po diçka shumë hiperaktive na bo, ka shumë aktivitete, ka shumë ngjarje, ka shumë zhvillime që ndonjëherë to hiperaktivitetet mund t'jenë edhe si shkaktari problemeve të cilat i atakojnë direkt qytetarët. Ndoshta mund e përgjithsoa pak sa temën, por nuk do ta përgjithsoj, do të konkretizoj gjërat. Pikrisht po flas për lokalet e natës të cilat janë tashmë në vlugun më të madh të punës, por që nuk përfillin rregullat dhe zhurma që shkaktohet nga to është shqetësim të i madh për banorët, të cilët për fatin e mirë apo për fatin e keq vendbanimet i kanë afër këtyre lokaleve. Edhe këto zhurma po i shqetësojnë shumë. Ka ankesa të shumta të cilat na kanë ardhur në këtë drejtim dhe na detyroi që të bashkë bisedojmë edhe ta zhvillojmë këtë temë me zyrtarët e komunës së Prishtinës, konkretisht drejtorinë e inspektoratit të kësaj komune, ku mua në studio është drejtori Sali Zyba. Drejtor, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjati. Jo që s'po na pëlqen vera, po dinë edhe me na u shkaktu probleme, dinë me na shkaktu të lashe e kështu me radhë. Konkretisht pra po flasim për ankesat e banorëve, të cilat nuk janë të pakta që janë adresu, ndoshta edhe tek departamenti juaj, por edhe në redaksin tonë se nuk po ja dalin dot, sidomos gjatë kësaj periudhe kohore kur zhurma e lokaleve të natës nuk i lënë të qetë edhe deri në orët e vona. Si e komentoni ju këtë? A keni marrë dhe ju ankesat shumëta? Kjo dëkurisht për të komentu, është për të diskutu dhe për të vepru ndaj kësaj dëkurie, diku për mbrojtje, diku për përgjegjësit ligjore që binë, qoftë për shkaktara, qoftë për neve si drejtori. Përderisa shumë ankesa kanë ardhur në mediumin tuaj, si shqetësimi i banorëve, ato i kanë paraprej një herë ankesave të ne dhe në polici. Ky numër i qytetarëve që janë ankuar është i madh, nuk është i vogël, është i përditshëm, është i vazhdueshëm dhe është shqetësues edhe për neve si institucion që kemi një pjesë të mbikëqyrjes dhe menaxhimit sa përket ligjit për parandalim zhurma, si dhe si qytetarë që banojmë e jetojmë këtu, e në veçanti familjarëve që kanë banimin pranë apo në mesën e kafeterive ose në mesën e dukurive të tilla. Një e keq është se është fenomen që çdo vit na përsëritet dhe më duket se nuk po ka ndryshime sa i përket parandalimit apo zvoglimit të kësaj dukurie. Përveç që nuk është zvoglu, mund të konstatojmë që është në rritje faksit të ri. Andaj drejtorinë tonë në bashkëpunim me stacionet e policisë, kemi nxjerrë një plan të përbashkët operativ ku kemi zhvilluar një operacion, ku jemi duke zhvilluar dhe gjatë natës së mbrëmshme ka vazhduar një njëjtë operacion. Ky është në verifikim, në konstatim në disa raste edhe me marrje të masave ndaj shkelcëve të vazhdueshëm. Okej, çka konkretisht, çfarë masa po merrni që të bëjmë me dije edhe gjithë ata që bijnë në këtë kategori që ndeshen me ligjin, çka i pret, çka keni bërë konkretisht? Kjo veprimtari e këtyre bizneseve, subjekteve afariste që zhvillojnë këtë veprimtari nuk është ndaluar me ligj. Të konstatojmë nuk është ndaluar, po është e kufizuar në orar dhe në mënyrat e veprimit të saj. Deri në sa është orari fiksato? Tash po e konkretizojmë, po mendoj se është që ne si drejtori jemi në veprim ndaj shkelcëve, ndaj përsëritësve e jo ndaj veprimtarisë, nuk jemi ne jemi edhe në mbrojtje, kemi përgjegjësinë në mbrojtje të biznesit. Po në rastet ku te kalohet, në rastet ku cënohet jeta apo qetësia e qytetarëve, ne jemi të detyruar me vazhdu ose me vepru ma konkretisht me masat ndëshkuese që janë. Në disa raste kemi shku me vrejtje fillimisht, po aty ku nuk është gjetë mirë kuptimi me vrejtje, kanë pasu masa, kanë pasu gjoba. Okej, veç diçka po du me të ndalë, drejtor. Çfarë vrejtje, çfarë gjoba, çfarë masash do t'ishin dashur të merreshin pikërisht në rastin e tillë kur ne kemi një video që ka xhiru një qytetar ynë dhe na ka sjell se në çfarë halli dhe çfarë shqetësimesh përjeton ai dhe familja e tij në orët e hershme të mëngjesit nga një lokal natë që funksionon gjatë gjithë kohës në sezonin e verës. E shohim video.
volumin top ishin pamjet natës, nagim edhe zgjatë ndërnim dhe ditës u komentuan këto pamje prej shikuesve. Po nëse është ashtu si kështu prezantuar që besoj që mund të jetë ashtu, unë ndiem i shqetësuar, ndiem edhe përgjegjës edhe kërkoj falje për qytetarët që janë ndiku prej kësaj zhurme, po të kemi të qartë që për këtë mas, për këtë zhurmë, për këtë dukuri, në drejt për drejt në rast është policia, stacioni më i afër, është mundësi tjera që duhet veprojnë, e pse jo tani në bashkëpunim do të ketë edhe masa administrative prej komunës. Kjo duhet të jetë në një zonë më periferike, për dallim prej rrugëve, prej hapësirave tjera të banueshme në qendër të Prishtinës. Ne së fundi kemi vepruar kryesisht në qendër, ku është banimi më i koncentruar, e jo ku si veprimtari biznesore, apo kemi përzgjedhur se kemi pas në shqetësim përsëritjet e thirrjeve të banuarve përmes telefoni ose përmes shqetësimeve që kanë ardhur në drejtorinë tonë. Ne kemi përvoja, kemi raste që kemi grumbulluar si ankesa si shqetësime, kemi për të ndryshme, po për mua më e papranueshme ka qenë e fundit kur një familje komplet ka ardhur në inspekcion, po, ka ardhur në inspekcion edhe në polici që shku paraprakisht, po atje me gjas nuk si veprim nuk ka gjetë drejt për drejt intervenimin, atje me ka dëshmuar inqizimin ngjashëm sikur jo, me një foshë, me një fëmijë në dhomën e tij ku çante vazhdimisht, po nuk u ndëgjon të zëri i foshnjës, po muzika e jashtme. Në cilën pjesë? Ka qenë pjesë qytet këtu në afërsi, te këto kafeteritë janë më afër. Në rrugën Recep Luci, rruga Recep Luci dhe disa rrugica tjera, dy korriku e tjera janë më të zhurmshme, për cilat kemi ankesa të vazhdueshme. Policia her pas here shkon, intervenon aty, ka një kufizim ose një vrejtje e jep, po gjobat kanë qenë minimale edhe për policisë. Sa kanë qenë gjobat, a mund me ditë që kryesisht kanë qenë me vrejtje dhe me kërkesë për reduktim zanit, po në disa raste ku kanë qenë përsëritës ose ku nuk kanë zbatuar urdhrin, kanë iniciuar procedurë penale për cilat jo gjithherë, me thonë rrallë herë po gjejnë edhe mbështetje në organet e drejtësisë për masat që duhet mirë ndaj përsëritësve ose ndaj shkelcëve të ligjit. A keni diskutuar këtë punë me që nuk po ka efekt as gjobat, as vrejtjet, as kurrë çka, çfarë masa tjera duhet ndërmerrni që me të vërtetë të fillon edhe të zvoglohet ky fenomen, jo të vjen në rritje sipër siç e përmendëm. Ne gjatë kontrollit se kanë qenë prezent shumicën e rasteve vet, e kemi parë një mos mirëpritje të kontrollit. Në momentin ku ka reagim të biznesit, sikur që kemi rastin e reagimit qoftë pronari, qoftë menaxheri kur reagon keq, keq reagon me mos pranimin e kontrollit dhe thotë që 15 vjet që kam hap biznesin nuk ka guxuar me hy kush ku po shkoni ju dhe me një formë tjetër të reagimit, ai na bën më të detyrueshëm, më të përgjithshëm. Ose kemi raste kur thotë ku po shkon ti me parët mia me rrogën, e unë detyrohem me qenë edhe më i përgjithshëm për faktin që ai ka atë çësje ndaj organeve të trenit dhe organeve të mbikëqyrjes, kështu që detyrohemi me masa. Ne gjatë kontrollit kemi shkelje të shumta, po në fokus ka qenë zhurma, me qenë se u ngrit shqetësimi më i madh. Të njëjtat lokale mund të mos kenë dokumentacion dytësor në rregull, për ata kemi dhënë thirrjen, kemi dhënë kërkesën për mu pajis me atë dokument dhe me dëshmuar në organet komunale, ndërsa në raste ku kanë refuzuar ose nuk kanë qenë përfillës të urdhësave verbale, jemi detyruar me shqyrtu masa. Kryesisht ka qenë gjoba minimale për subjekte afariste, që vëran me rregullore komunale prej 200 deri në 400 euro. Fillimisht ka qenë masë prej 200 euro, edhe ndaj këtyre masa ka pas reagime, po neve siç na obligon edhe ligji edhe rregulloria komunale për këtë presion për të rregulluar qoftë orarin, qoftë zhurmat që janë te kalime. Okej, a ka pas raste kur është i detyruar dhe me mbyll lokalin me që nuk kanë qenë përfillës të këtyre rregullave? Po sigurisht. Më shqetësuese është kur disa prej bizneseve nuk kanë dokumentacion fare. Aty detyrohemi me marr masën më të rreptë, masën, me qenë se ne kemi kufizimin edhe ndaj këtyre masave, jemi të detyruar me vepru me një reagim të menjëhershëm, një mbyllje të përkohshme deri në 8 ditë, me pas tani në bazë të përgjigjes që jep me dokumentacion bazë, biznesi edhe mund të ketë afate edhe mënyra tjera të veprimit, po kemi raste kur në veprim ose në intervenim me policinë ka pasur dukuri tjera për cilat kryesisht ka intervenuar qoftë policia, qoftë masa tjera, shoqërim apo përcjellje tjera. Me që kohëve të fundit jeni aktiv bashkë me policinë e Kosovës, jeni vazhdimisht në teren, apo vren një farë lloj efekti në punën tuaj? Po sigurisht. Reagimi ka ardhur prej bizneseve, ne kemi mirëprit se disa prej tyre ju janë përgjigjë thirrjeve, por për ata që nuk i përgjigjen thirrjeve dhe obligimeve tjera, ne detyrohemi me qenë më në kontroll dhe me masa më të rrepta për hir ose për obligimet që i kemi me ligj dhe për shqetësimit që është shkaktuar te qytetarët. Është periudha e verës ajo më shqetësuese, ai përshpejtoni ju procedurat qoftë ankesave edhe qoftë atyre që janë ndesh me ligjin, që të shkoni deri në fund edhe të zgjidhet problemi? Po sigurisht ankesat e shumta për sezonin që po flasim, ne mund të kemi konsiderat në një interval në një kohë të shkurtër, po jo që shërbimin gjatë gjithë natës përfshirë dhe mëngjesin. Bizneset
kanë mundësit më pajis me leje të veçanta. Këto për kohë gjatë nuk kanë provu me marrë leje të veçanta që me pas qovë banore, qovë zyrtare, kontrolin mbi to në periudhën e caktume. Është shqetësuese forma e veprimit ose dominimit të zhurmës në këto hapësina të kufizune. Është një konkurencë, përveç që nuk është e drejtë, është edhe pas sinqertë në mënyrën e bizneseve të bërit zhurmë, ne gjithë po flasim me halan hapësirën publike. Nuk ju kemi nënshtu kontrollave të mbrëmshme në kushtet e mbrëmshme në forma tjera obligative që janë me ligj. Jemi tani të folë për hapësirën publike, për cilën kanë marrë një leje shfrytëzimi me karakter të përkohshëm, por atë hapësirën publike e rrisin konkurencën jo për nevojat e lokalit, jo për të sqaru ose për pas në dispozicion për klientelin e vetë, por për të dominu në zonë, qofë mes lokaleve, qofë. Kjo është e papranueshme, kjo është e ndëshkueshme, është e dënueshme, andaj me detyruar me marrë masa të ata, kryesisht ata që kanë qenë përsëritës edhe që thashë edhe shumë herë më parë. Jeni koncentru me aksionin e juj që keni marrë në qendër të Prishtinës. Çfarë po bëni në periferi, siç e kishim rastin edhe pak më herët që transmetuam? Neve na dikton bashkëpunimi i stacioneve të policisë me ata që kemi të shpallur ose në plan operativ bashkëveprimin në ato stacione ku është ka shtrirë në stacioni policisë, ne detyrohemi me bashkëveprim me stacionet. Do të kemi plane edhe në periferi, edhe në zona tjera ku është e nevojshme, se ku kemi ankesa kryesisht, por shqetësimi është kryesisht në vend banimet më të shpeshta, më të dendura këtu kryesisht në qendër. Okej, ju për herë jeni kooperativ edhe bashkëpunëtor me gjithë ata të cilët parashtrojnë ankesat e juaja, deri në çfarë ore janë të obliguara apo kanë të drejtë lokalet të ngrisin volumin e muzikës? Sigurisht, me rregullore komunale, orari punës është i caktuar për llojin e biznesit, se ka klubet natës, ka kafeteri, ka klubet tjera, për cilat është kufizuar për momentet të regjistrimit të biznesit ndalen përgjegjësitë për kategorinë që ekzistojnë. Unë sigurisht e thash në fillim, ne nuk kemi kundër veprimtarit, por kemi obligim në mbikëqyrjen e orareve dhe shërbimeve që bëjnë ata. Ne kemi obligim edhe për cilësinë e ushqimit, për afatin e tyre, ne kemi për higjienën, për sanitarinë, për gjithçka që është ne nuk mund t'ja dalim, do të pranojmë si fakt në mungesë të inspektorëve të mjaftueshëm, nuk e kemi mundësinë me vepru. Po aty ku veprojmë do të jemi të mjaftueshëm të përgjegjshëm për dukurinë ose për shqetësimin që ka qoftë për qytetarëve, qoftë për konkurrentëve të tjerë, apo për furnitorëve të tjerë për mënyrën që trajtohet se si shërbejnë këto biznese. Andaj orari i tyre për veprim është publik, është me ligj, është me rregullore komunale, nuk mund na me cenu si inspekcion, nuk e kemi cenu në asnjë kohë. Ne kemi qenë në dispozicion, kemi qenë si mas shqetësime të banorëve edhe përgjegjësive që i kemi. Orari rregullt i tyre deri në orën 24 mund të jetë. Në fakt për sezonin e verës, për sezonin dimror deri në orën 23. Po pas orës 22 nuk lejohet zhurma, është ndaluar. Jo pse ne kemi zgjedhur orarin me qenë strikt edhe me qenë kontrolla mbi me ndëshku dikan, po në momentin e përfundimit të orarit përfundon edhe çdo mundësi tjetër me bërë zhurma. Edhe kryesisht ka qenë, nuk për arsyetoj se veprimi është edhe për mbrojtje, por gjithnjë po flas për hapësinën publike, ku përveç zmadhuesve që i kanë qitë kundërligjshëm, hapësinë publike, shumë pranë dritarëve të banimit, është edhe muzika gjatë që e zhvillojnë disa prej kafeterive gjatë orëve të vonat pas mesnatës, e që është shqetësimi përbashkët dhe banorëve dhe zyrtarëve që kanë përgjegjësi mbi këtyre. A mund të themi se jeni shumë aktiv në terren këto ditë ekipet e juaja apo çdo natë? Ne jemi me kapacitetet tona të plota, po jo me mundësinë me shtrinë komplet qytetin e Prishtinës. Po gatishmëria e inspektorëve që më pas në falëndrim veçantë ka qenë gatishmërinë e deklarimit se secili prej tyre që janë të gatshëm me kontribut qoftë edhe mas orarit, edhe pa kompenzime vetëm për me vënë një ran një rregull një herë për gjithmonë komunën e Prishtinës. A mund të presim si vjet me këtë angazhim që keni ndërmarrë se do të ketë qetësi më shumë krahasim me viteve të tjera? Unë po jap një garancion të përgjithshëm të inspektorët dhe të drejtoria jonë të komunës së Prishtinës në gatishmërinë tonë për luftim të dukurive negative, ndërsa mirëpresim çdo thirrje qytetare, çdo shqetësim tyre të bazuar që në mundësitë dhe në organizimet tona të përbashkët me policinë që të veprojmë dhe të jemi më konkret në intervenimet tona të përbashkëta. Shpresojmë se do të bindën edhe qytetarët se ju jeni përkrah tyre dhe do t'ja u zbutni sa të pak shqetësimin, ndoshta jo deri në pikën e fundit, por të mundohemi dhe të shohim gjanat më konkrete se vazhdimisht procedurat e njëjta, ankesat e njëjta, shqetësimet e njëjta. Po janë qytetarët e njëjtë, jeta aty e njëjtë, po kur janë të bazuar me shqetësimet kemi obligime, andaj ja vlen me theksu edhe numrin e qendrës së thirrjeve që është në shërbim në dispozicion 24 orë, përveç numrit të policisë 192, është edhe numri i qendrës së thirrjes në komunën e Prishtinës, është 0800 12233, i cili merr
regjistron çdo ankesë qytetare dhe me mundësitë të organizimet tona veprojmë ndaj shkelcëve të ligjit. Tash edhe në mënyrë elektronike mundet me i dërgua ata ankesat. Sigurisht, po, edhe në formë digjitale, po është më shpejt, është më përshkruese dhe forma e komunikimit 24 orë. Drejt. Drejtor, faleminderit shumë në rast se kemi arrit me përkufizu sa do pak këtë temë cilën e hapëm sot për diskutim këtu në emisionin tonë për Zhurmën. A keni vështuar edhe diçka tjetër? Ne presim çdo temë të juajën që është shqetësimi i qytetarëve dhe mundësia jona për të bashkëbiseduar ose të bashkëvepruar. Jeni të mirëseardhur në intervenime ose në operacione që e quajmë policia, në zhvillim procedurave që janë zyrtare, jo vetëm mediumin tuaj, por përmes mediumit tuaj bëj ftesë secilit medium me qenë dispozicion për shqetësimet e qytetarëve dhe për tema të ngjashme. Do shta gjithë bashkë mundemi me bu diçka. Sigurisht. Faleminderit shumë, drejtor. Punë të mbarë dhe suksese. Kaq kishim sa i përket temës cilën e diskutuam këtu në studio, folëm për shqetësimin e qytetarëve të Prishtinës sa i përket zhurmës e cila shkaktohet nga lokalet e natës në Prishtinë dhe së fundmi edhe nga drejtori që e patëm këtu të inspektoratit në Kuvendin Komunal të Prishtinës u tha se janë vazhdimisht në terren e sipër me inspektorët dhe me policinë e Kosovës vetëm që kjo dukuri të vjen të zbehet, por nuk kemi akoma diçka më konkrete se është duke u bërë në këtë drejtim edhe pse vazhdimisht insistohet në të.